kemi të ditur tani njoftimin për media nga Prokuroria për anëgjykatës shkallës së parë Tiranë për rastin e Lear Kurtit. Prokuroria Tiranë regjistron procedim penal për kryerjen e veprimeve arbitrare dhe mosdhënien e ndihmës për Lear Kurtin. Mbi bazën e referimit të drejtorisë rajonale të Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Tiranë, Prokuroria Pra anëgjykatës shkallës së parë Tiranë ka regjistruar procedimin penal numër 7671 2022 për veprën penale kryerje veprimeve arbitrare dhe mosdhënie ndihme parashikuar nga nene 250 dhe 290 e kodit penal. Deri në këtë fazë të hetimit janë administruar kartela mjekësore e shtetasit Lear Kurti, proces verbal i kryerjes kufomës, pamjet filmike të regjistruara nga kamerat e sigurisë që nga momenti i konstatimit dhe deri në dërgimin e tij për ndihmë mjekësore pranë qendrës spitalore universitare të traumës. Gjithashtu janë pyetur në cilësinë e personave që tregojnë rrethana të hetimit, shtetasit që kanë qenë prezent me viktimën dhe të gjithë punonjësit e policisë që kanë kryer veprime me shtetasin Lear Kurti. Po kështu është administruar akti ekspertimit kimik i kryer nga një grup prej 5 ekspertësh, nga i cili ka rezultuar se në mbetjet e qeses së gjetur në stomakun e viktimës gjatë kryerjes autopsisë ka pranim të lëndës narkotike kokainë. Në vijim të veprimeve të tjera, grupi hetimor me qëllim evidentimin e të gjitha rrethanave dhe shkaqeve të vdekjes së shtetasit Lear Kurti do të administrojë pamjet filmike të urgjencës në qendrën spitalore të traumës. Pyetjen e personelit infermiero-mjekësor që kanë pritur dhe janë marrë me trajtimin e shtetasit Lear Kurti si edhe çdo veprim tjetër për zbardhjen e plot të kësaj ngjarje është njoftimi për media i drejtuesit të prokurorisë Arens Çela. Ky ishte informacioni më i fundit, ndërkohë që do të shkojmë tani në një tjetër. Po, do të